Mirëmbrëma të gjithë dhe mirë se erdhët. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në ABC News, në Newsline. Unë jam Vjol Gjafaj, do t'jemi bashkë në dhim. Nisë pas gati 3 vitesh gjyqi në Hagë për ish drejtuesi të UÇK-së, se cilët akuzohen për krime lufte gjatë viteve që Serbia po kryente agresion në Kosovë. Vashim Faqi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Akup Krasniqi kanë deklaruar në sallën e gjyqit se janë të pafajshëm jashtë sallës, ndërkohë u mbajtën protesta në mbështetje të tyre. Pas një procedure të gjatë para gjyqësore, për gati 3 vite, në gjykatën speciale këtë të hënë, nis procesi gjyqësor ndaj ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Kresniqi dhe Recep Selimi, kanë dalë para trupit gjykues për t'u përballur me gjithsej 10 akuza për krime lufte të njerëzimit. Në nisje të seancës janë lexuar nga përfaqësuesja e prokurorit të specializuar akuza të rënda për katërshën udhëheqëse të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pas prezantimit të akt akuzës, Thaçi, Veseli, Selimi e Kresniqi janë pyetur për qëndrimet e tyre fillestare. Të gjithë janë deklaruar të pafajshëm. Jam plotësisht i pafajshëm. E shprej pak natësin time për një vone i stil 2 vjeqare e gjysh, me gjithat ju falenderoj, tërsisht i pafajshëm. Jam i pafajshëm në të gjitha pikat e akt akuzës. Tërsisht i pafajshëm. Prokurori specializuar Alex Whiting, teksa renditi akuzat dhe provat që, si pas ti, vërtetojnë krimet ku fitimi i pushtetit ishte motivi kryesor, a i sqaroi se nuk po gjykohet UÇK-ja, por vetëm këto 4 persona. Kjo çështje gjyqësore nuk kërkon të procedojë UÇK-n dhe nuk akuzon të gjithë antarët e saj. Akuzat ngrihen kundër 4 vetëve. Shumica e antarëve të UÇK-s nuk kishin të bënin fare me krimet për të cilat është ngritur akt akuza. Motivi i kryerjes së këtyre krimeve në akt akuz ishte për të fituar pushtetin në luftë në Kosovë ndaj personave që perceptoheshin si kundërshtar të UÇK-s. Vetëm 3 kilometra larg ndërtesës ku po mbahet gjykimi ndaj ish-krerëve të UÇK-s në Hagë, shqiptar nga Kosova dhe diaspora me pankarta në duar kanë mbushur rrugët. Ata kërkojnë drejtësi për katërshën që po gjykohet. Sipas dhomave të specializuara, 140 persona janë pranuar si viktima pjesëmarrëse në këtë proces gjyqësor. Kundër ish-krerëve të UÇK-s pritet të dëshmojnë mbi 300 dëshmitar të prokurorisë. E për t'i përfunduar këta dëshmitar ka dalë se nevojiten 2 vjet kohë. Ish-krerët e UÇK-s ndodhen në qendrën e paraburgimit në Hagë prej nëntorit të vitit 2020. Ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ish-kryeparlamentar Kadri Veseli dhe Jakup Krasniqi dhe ish-deputet Recep Selimi janë deklaruar të pafajshëm për 4 akuza për krime lufte dhe 6 akuza për krime kundër njerëzimit. Ish-krerët akuzohen për krime të luftës, arrestim dhe ndalim i paligjshëm, trajtim mizor, torturë dhe vrasje. Krimet dyshohet se janë kryer nga marsi i vitit 1998 deri në shtator të vitit 1999. Ndërkohë, Shqipëria po lëviz të gjithë gurët në Këshillin e Europës për të rrëzuar raportin e Dik Marti, i cili fajson UÇK-n për përfshirje në trafikun e organeve njerëzore. Më herë gjatë ditës sotme, kryeministri shqiptar Edi Rama ka njoftuar se janë mbledhur firmat për të bërë një rezolutë të re e cila do të pastrojë imazhin e luftëtarëve të lirisë. Shqipëria ka nisur rrugën ligjore për të përmbysur raportin e Dik Martit, përmes të cilit ushtria çlirimtare e Kosovës u njollos me akuza për trafik të organeve njerëzore. Kryeministri Edi Rama njoftoi se tashmë është siguruar mbështetja që ky dokument të rishikohet. I mblodhëm më në fund firmat në Asamblen e Këshillit Evropës për mocionin për një rezolutë të re mbi rezolutën e vitit 2011, ku pas një fakt u ngritën akuzat e tmerrshme ndaj ushtrisë së lavdishme çlirimtare të Kosovës për trafikun e organeve njerëzore. Njoftimi erdhi teksa në Hagë, filloi gjykimi për Hashim Thaçin dhe 3 drejtues të tjerë të luftës për liri, proces i cili bazohet pikërisht në këtë raport të Këshillit Evropës. Rruga e drejtësisë për Kosovën, gjakun e derdhur për liri, dëshmorët e UÇK-s dhe heronjt e saj të gjallë sot në Hagë do të jetë gjatë e mundimshme, madje edhe fyese deri në palc, por drejtësia do të triumfojë në fund fare, sepse s'ka forcë në botë që ta dëmkosë si kriminale një luftë çlirimtare. Në 12 tetor të vitit të shkuar, Edi Rama ishte në Asamblen Parlamentare të Kijes, ku mbajti një fjalim të fortë, i cili ngjalli debate pasi kryeministri shqiptar mori në mbrojtje udhëheqësit e Kosovës dhe i krahasoi ata me Zelenskin në Ukrainë.
Do qëndrojmë më gjërësisht të zhvillimet në Malin e Zi me zgjedhjen e presidentit të ri të vendit, por do të flasim edhe për procesin gjyqësor i cili ka nisur në Hagën ndaj ish drejtuesve të UÇK-s. Me mentor Nazarkun jemi në studio. Mirëmbrëma Nazarkun. Mirëmbrëma. Duhet ta nisim fakt pikërisht nga kjo e fundit, nga nisja e procesit të gjyqësor ditën e sotme në Hagë ndaj ish drejtuesve të UÇK-s, Kadri Veseli, Hashim Thaçi, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi. Që në nisje, në deklaratën hyrëse që ka bërë, prokuroria ka tentuar të paraqes strukturën e UÇK-s. Kanë paraqitur dhe një organigram, kanë folur për rolin, do të flasin më sakt, deklaruan që do të cilin prova përsa i përket rolit organizativ të Hashim Thaçit, po ashtu edhe rolit të shtabit të përgjithshëm. Të gjithë këtë proces, ose seancën e parë si e pe? Ky është një proces i cili ndodh në një kontekst të caktuar zhvillimesh politike kosovare apo zhvillimesh politike rajonale dhe ndërkombëtare. Kush jeton Kosovë di që përgjithsisht marsi dhe prilli është periudha e përkujtimeve të masakrave të mëdha të ndodhura në Kosovë gjatë konfliktit viteve 97, 98, 99. Dhe për këtë arsye ka ndjeshmëri të madhe, domethënë publike, procesi shihet si padrejtësi e madhe, dhe kjo duk edhe tek ai manifestimi i cili ishte një mesazh i pakënaqësisë popullore ndaj këtij procesi. Në ndërkohë, ky është një proces se pavarësisht llojit të institucionit që është zgjedhur për ta zhvilluar atë, pra një gjykatë speciale, një format apo një formulë sui generis që pra e krijuar me ligj të Kosovës për e vendosur në territorin e shtetit tjetër, unë mendoj që prapse prap ka karakterin e një precedenti që mund të përdoret eventualisht për të procesuar krimet e luftës që po kryhen në Ukrainë. Pra krimet e luftës po kryhen nga Rusia, pse jo dhe nga Ukraina. Dhe për shkak se ajo, ky është një procesi cili i përket një drejtësie speciale. Pra, është një gjykatë speciale që ofron një drejtësi speciale, pavarësisht respektimit të parimeve universale të së drejtës. Atëherë hapësira për abuzim, hapësira për padrejtësi është e madhe. Dhe kjo duket qartë në atë që procesi do të zgjasë pafundësisht, që ata që janë të akuzuarit kryesor janë mbajtur gjatë derisa të provojnë akuzat e tyre, që shkelje e parimeve universale që nëntor 2020 të së drejtës. Dhe vetë procedura gjyqësore do të zgjasë gjatë. Domethënë do të marrin 2 vjet prokuror, pastaj do marrin 2 vjet 300 dëshmitar sa janë parashikuar, pastaj janë dëshmitarët e palës mbrojtëse. Pra që procesi vetvetiu është një po themi dhunë e madhe apo një shkelje e madhe drejta të individëve. Tani kur shkojmë tek teorema që përdor prokuroria për të akuzuar 4 drejtuesit kryesorë të UÇK-s, pasaj ishin edhe drejtuesit kryesorë të shtetit Kosovës pas 99-s, është një teorem që për hir të vërtetës është përdorur një herë ndaj zotit Haradinaj apo nga zoti Limaj. Sipas kësaj teoreme, meqense UÇK-ja ishte një strukturë e organizuar me zinxhir komandues, ju jeni përgjegjës dhe për ato krime që mund t'i kenë kryer ushtarët e thjeshtë në një pikë të caktuar territorit edhe pa dinjen tuaj. Pra, zinxhiri juaj i komandimit ju krijon të mundësinë që të dini gjithçka ndodhte në çdo pikë të territorit. Kjo është kanë qenë vetëm në letra. Kjo është teorema kryesore, natyrisht rëndon situatën një bilanc i dhënave, domethënë që u ofrua sot nga prokuroria për viktimat, për kompsinë e tyre, për numrin e tyre. Pra ja, mendohet se janë 400 të mbajtur padrejtësisht në, si pas prokurorisë, në burgjet e improvizuara, 100 për cilve kanë vdekur dhe shumica e tyre kanë kompsi shqiptare. E rëndon gjithashtu pozitën e 4 akuzuarë, fakti që një pjesë e mirë e këtyre keq trajtimeve apo vrasjeve, edhe janë paralajmëruar në përmjet ashtu quajtur komunikata që vinin nga shtabi i përgjithshëm dhe që u gjetën në për kompjuterat e disa prej këtyre të akuzuarve, dhe këto element vërtetojnë, apo synojnë të vërtetojnë atë që është teorema e akuzës, pra e prokurorisë speciale, që këta njerëz, pra këta të akuzuar, kam patur djeni
ma de janë të përfshirë dhe vetë drejt për drejt në ndonjërin prej krime. Për hitë vërtetës, kjo që pëndodhë, si shtash, është një loj padrejtësie e madhe, e cila është vështisisht e korrigjueshme, sepse është drejtësi speciale, është institucion speciale, dhe shtetet që kanë vendosur, që kanë themeluar këtë gjukat, naturisht, në përmjet të ashtu quajtur raport Dick Martit, a ishte fillesa, e kanë të vështirë që tani të vendosin për anullimin e saj. Mu për këtë arsye, edhe me grishjen që themi në gjetre në raport me ato që farë janë thënë sot, apo që janë thënë sistematikisht, zgjidhja më sa do e sforcuar, sa do imponuar, ishte amnistia që ishte menduar në një moment caktuar në negociatat midis Kosovës dhe Serbisë, pra kur imaginohej, kur profilohej, kur parashikohej në një nga anët e marrëveshjes mundshme midis Thaçit dhe Vučićit, ishte amnistia për çdo lloj krimi të luftës apo çdo lloj krimi që kishte ndodhur gjatë kësaj periudhe nga të dyja palët. Sot pra është e pamundur që të kemi anullim të kësaj gjykate, që të kemi zvoglim të termave, domethënë kohor të funksionimit të saj. Kështu që kjo është një padrejtësi. Ama nga Shqipëria po bëhen përpjekjet për të rrëzuar raportin e Dick Martit. Rama ka deklaruar ditën e sotme që firmat janë mbledhur për të bërë një rezolutore, pikërisht kundër këtij raporti. Kjo këtë si e shef lëvizja nga ana e Shqipërisë dhe pritet të sjellë diçka? Jo, kjo është një lëvizje e drejtë që të paktën heq sadopak atë balt që është vendosur mbi shtetin shqiptar. Mbi shqiptarët në përgjithësi si kom, pse jo dhe mbi NATO-n që ka toleruar që në emrin e saj faktor politik dhe ushtarak të mbështetur prej saj si UÇK apo si Shqipëria kanë toleruar, kanë bashkëpunuar për trafik organeve. Kjo është një lëvizje drejt politike institucionale, cila në fakt do ta ndikoj pak ose as pak gjykatën, sepse gjykata ose prokuroria e ka hequr në listën e atyre krimeve për cilën akuzon 4 personalitete ka hequr trafikun e organave. Kështu që, dhe madje, në fakt, kjo e ka vënë lëvizje qeverinë shqiptare, Ramën, që me një autoritet të rigjetur ndërkombëtar, të kërkoj ta heq pra nga lista, po themi ta heq rezolutën, ta shfuqizoj atë, duke shfuqizuar atë, në një farë mënyrë heq një nga themelet mbi cilët ishte mbështetur krimi kësaj gjykate, por gjykata është vështirësisht po themi, e çmontueshme, e rrëzueshme dhe përpasoj dhe që është vështirësisht e imagjinueshme që akuza të rrëzohet në përmjet një veprimit të jashtëm nga institucionet si Bashkimi Evropian apo Këshilli i Evropës. Mirë, kalojmë në Maltëzi. Pas 3 dekadash në pushtet, Milo Gjukanovic humbet në zgjedhjet presidenciale për ball 36-vjeçarit Jakov Milatovic, i cili mori 60.1% të votave. Milatovic ndërkohë një personazh i ri në politikën malazeze, pavarësisht se ka mbajtur edhe poste në qeveri, gjithsesi është i ri në politikën malazeze. Ky ndryshim pushteti për politikën në Maltëzi çfarë do të thotë? Po është fundi i një qeverisje e cila ka patur drithijet e veta, e cila ka ruajtur stabilitetin e këtij vendi, ka njohur një lloj përparimi në planin ekonomik, por edhe në planin e integrimit ndërkombëtar me hyrjen në NATO apo me afërsinë më të madhe që ka në raport me Bashkimin Evropian krahasim me vendet e tjera, por malizisht më përpara se secili prej vendeve të tjera të rajonit. Pra është një vend i cili pavarësisht përbërës rëndësishme slave ka ruajtur orientimin pro-perëndimor, dhe këto janë merita që i shkojnë sigurisht këti njeriu, kësaj figure politike, legjendare do të quaj unë, dhe figurat legjendare nuk janë domosdoshmërisht një ngjyrshe, pra vetëm ngjyrën e bardhë, por janë dhe me hije. Është një figurë e cila në karrierën e vetë politike, para se të bëj njeriu më i rëndësishëm malizi, po dhe gjatë kësaj karriere në kryet institucione malazeze, 7 herë kryeminist, 2 herë president, nga pak është përfshirë në
luftën ndaj gjithë përbërësve të kësaj popullsie dhe ndaj shqiptarëve. Në 2006 ka pat një operacion që quhet Shqiponia të fluturim, ku janë arrestuar mbi 40 shqiptarë që akuzoheshin për terrorizëm. Pra, mitologjia se ashtu siç ndërkohë Milo Djukanovic, shteti i tij i vogël, ka ushquar për mbështetjen që dha shqiptarëve, që rrezikonin ekzistencën e tyre duke strehuar pranë një vend të tillë kaq të vogël, 120.000 shqiptarë të Kosovës sigurin. Pra, është një figurë komplekse, e cila për hir të vërtetës në pjesën më të madhe të atyre që janë indikatorët e cilësisë qeverisjes një burr shtetasi, ka treguar, po themi, aftësi, edhe mënyra se si e ka menaxhuar ai procesin zgjedhor, mënyra si po menaxhon largimin e tij është gjithashtu nuk e thanë fakt kor, nëse do largohej nga politika ose jo. E kjo është një nga ato misteret e mëdha që po e shoqëron zhvillimet mbas zgjedhorit të natës së djeshme. Un kam përshtypjen se ai do duhet që në fakt jo do duhet, po do të tërhiqet, sepse pavarësisht faktit se ai ka qenë referenti numër 1 i perëndimit në Malinezi, për shkak të politikës të jashtme pro-perëndimore, pro-NATO, prapse për karrierën e tij autokratike, jo diktatoriale, siç është pikturuar nga kundërshtarët e vet, ai ka plot drithije që lidhin me korrupsionin, që me drejtimin, po themi, familjar, princip, thuajse për principatet të këtij vendi, e ka plot drejtije, cilat e bëjnë atë të ndjekshëm penalisht. Unë imagjinoj. Ishin fjalët e para, më fal, ishin fjalët e para të presidentit të ri të zgjedhur. Larguam krimin dhe korrupsionin nga pushteti. Në fakt, është vështirë që ta largosh nga një vend i vogël ku të gjithë janë kushërim me njëri tjetrin, domethënë, po Milo është karakterizuar për qeverisje nepotike, ndonëse me një sens mase, për hir të vërtetës unë kam lavdëruar krahasuar me stilin e qeverisjes në Shqipëri, qeverisjen e Djukanovicit. Ai natyrisht ndryshe nga siç u paraqit nga në një debat, ai pati një debat shumë interesant, ma ishte ai debat që u zhvillua para 3 ditësh në televizion kryesor malazez, ishte mënyra më e mirë për ta kuptuar cili ishte Milatovic, çfarë përfaqësonte ai raport me Djukanovicin. Pra u kritikua sepse nuk solli në vendin e vet 100% investime perëndimore, se ishte njeriu që solli deri paskën, që solli kinezët që ndërtuan autostradën, solli investime arabe etj etj. Pra ishte njëri që luajti me një spektër të gjerë, por gjithsesi ishte dikush që ne shqiptarë, dhe kjo është shumë e rëndësishme, do duhet që ta gjykojmë në plotësi dhe jo ta para gjykojmë as atë, pra as Djukanovicin dhe as Milatovicin me këndet të ngushta shikimi. Po, edhe aq më tepër ta para gjykojmë me kënd vështrim kosovarocentrik, sepse siç e thash dje me kolegen Karadaku nga Qini, ka një problem që lidhet me cilësinë e informimit ton kombëtar rreth Malit Zi. Ne nuk informojmë intensivisht, ne nuk informojmë mbi baza të rregullta mbi ato që ndodhet në Malin e Zi, ndërkohë që këtë gjë e bën Kosova. Dhe sipas parimit copy-paste, çfarë informohet Kosovë, kalon portalet tona dhe përpasoj gjykimi i shqiptarit mesatar, është një gjykim i cili formulohet, ndikohet më shumë nga mënyra se si e shohin njerëzit me ndikim Kosovë. Unë mendoj që kjo është një mënyrë e gabuar, është e cekët, është e paplot, sepse Mali i Zi, Milo Djukanovic ka drejtjet e vet ashtu siç ka dhe Milatovic. Por hir të vërtetë Milatovic është një figurë pa zbuluar. Ajo intervista është intervista më ilustruese mendimit të tij politik. Atë gjithë ato parashikimet apokaliptike se po erdhi ai do zhduket kombi kosovar që i formuloi zoti Kurti dhe që po shifja edhe kolegët mi Robelli, mendoj që janë të padrejta, janë të paplota, janë irrealiste, janë jo diplomatike. Do mbajt parasysh që nëse Kosova humb për shkak të largimit Djukanovicit interlokutorët e vet institucional në kryet Malit Zi, atëherë me kë do duhet bashkëpunoj. Do ka pat rezerva ndaj Abazovicit, ka pat rezerva, ka rezerva ose e ka pikturuar si djalin Milatovicin, atëherë me kë do komunikoj në Malin e Zi. Ka patur rezerva me Shqipërinë për shkak të Ballkanit të hapur dhe ruan pra një lloj ftohtësie, atëherë me Maqedoninë mund të ketë një problem tjetër, Greqinë
u afrua dhe pastaj e thot, shikot pse Greqia nuk na nje, Kosova duhet që të ketë qartësi, duhet ta kuptoj pavarësisht asaj se ne shpeshe ftohemi nga anë e Kosovës, se shikot se ju nuk i dini zhvillimet në rajon, nuk i njifni Malazez, nuk i njifni Serb, duhet i njifni me sytan. Për i të vërtetet, Kosova duhet të ketë një qasje më pozitiviste, më pragmatike në ndërtimin e marrëdhënieve rajonale dhe aq më tepër këtë zhvillim të ri që po ndodh Malzi ta shikoj në një mënyrë më realiste. Për ta përmbyllur, nëse është kam vetëm 1 minutë kohë, po kam dhënë një pyetje. Në këtë 1 minutë kohë, Perëndimi nuk ka asnjë mundësi që Perëndimi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në këtë vend kaq të rëndësishëm siç është Malzi, të jenë fare duar jashtë, mos jenë të përfshirë, mos të arrinë të parashikojnë se çfarë po ndodh atje. Dhe të mos jenë të përfshirë në mbështetjen e Milatovic. Milatovic është figurë mbështetur nga Perëndimi, që ka studiuar në Perëndim, po ka, po themi, mbështetje edhe nga kisha serbe, kjo është e vërtet, është përfshirë në atë listën e teknokratëve të qeverisë Kyrokapiç në 2020, por ama është një figurë e formuar më së shumti në Perëndim. Perëndimi sot është duke tërhequr Serbinë në NATO. Dhe as mund të imagjinohet që të dalë zhvillimet në Maltëzi të dalin jashtë saj. Spekulimi me pamje që u pan dijen festime se atje kishte flamuj serb apo se kishte thirrje Kosova-Serbian, spekulime banale tipike për stadiumet, don kur në mbështetjen e një përfaqësuese kombëtare ka ultras apo jo, ka tifoz të qetë, ultrasit kanë zërin më të fort, por kjo nuk do të thonë që ultrasit janë e gjitha. Ngatrimi pjesës me tërën është gabim më i madh që bëhet në analizën e zhvillimit Maltëzi, po edhe në përgjithësi zhvillimin e rajon. Kam mbështetjen e Perëndimit të, po kam mbështetjen dhe të Dritana Bazovic. Sigurisht, sepse të të fundit si ishe, pozitat e ti si ishe, për vjershmërinë e karrierës së tij qeverisës. Kam mbështetjen e Perëndimit, kam mbështetjen e Bazovic, i cili për hir të vërtetës ka në zhvillimet Maltëzi, me qënë se isha në ato figuracionet sportive, ka rolin e shkatrusit. Në qofë se sot kemi rënje të qeverisë, apo rënje në perandorisë autokratit Gjukanovic, meritën kryesore ka Dritana Bazovic, i cili ka koherencë, ka vazhdimësi në akuzat që i ka bërë qeverisës Gjukanovicit me guxim, por edhe me lloj kompetence, që ku ishte në opozit dhe tani si kryeministër. Pra, ai shkatroi një lloj si, nuk e di se do duket sikur jam tifoz i Milan, si lloj si Gattuso, ishte shkatrusi i kësaj perandorie. Ata që bën golin, ata që përfituan ishte lëvizja Europa sot e këtyre dy figurave, do në Spajic dhe Milatovic, të cilët me siguri në zgjedhjet e ardhshme që do të zhvillohen në qershor mund të kenë rezultate të mëdha. Abazovici, i cili u bë pjesë e këtij grupi që synonte ta jepte fund qeverisës autokratike të Gjukanovicit me terma lufte për drejtësi, për antikorrupsion, për mirëqenie, për paqe me fqinjet, është pjesë e kësaj, po themi, garniture politike, për shkak të aleancës që ka me Beçiqin, që ishte ish-kryetari i parlamentit, do të jetë përsëri një faktor kyç, një lloj si LSI-ja në skenën politike shqiptare. Gjithë pikpytja është se a do të mbaj shifrat larta partia Europa sot, një parti që nuk është pjesë e frontit serb, ashtu si që është parashikuar, është një parti më vete, e krijuar nga hiqin këto dy vjetë e fundit. Gjithë pikpytja është, a do ketë kjo është në zgjedhjet e ardhshme shifrat gjashme me lëvizjen e Kurtit, pra do arrit 40 apo 50% që s'do ketë nevoj për pakica apo për partinë Abazovic. Kjo është nga pikpytjet më të mëdha dhe që Perëndimi sigurisht do të përpiqet që ta që ti vendos këto zhvillime në kontrol, pavarësisht frikrave që vijnë nga bota shqiptare. Mu përgjigj me një fjalë se s'kemi më kohë. Pret që të ketë një ndryshim të politikave ndaj shqiptarëve? Përkundrazi, unë nuk e besoj atë. Spari një herë presidenca sot për sot është një institucion me fuqi të kufizuara ceremoniale, pra presidenca nuk vendos në atë. Gjithë pikpyetja është zhvillimet që do të vinë me zgjedhjet parlamentare. Aty do të shikojmë, imaginohet që kjo lëvizja që udhëhoqi Spajiçi dhe Milatovici të arrish shifrat më dha. Pikpyetja është sa? A do të bëj qeverinë më vete, a bëj me Abazovicin, a do ketë nevoj për pakicat, por nuk besoj që Malizi do të dalë nga kursi pro-perëndimor, do të marri fund politika ndarëse mbi cilin gabimisht u mbështet Gjukanovici, do të korrigjohen shumë për gabimet e tij,
dhe unë besoj që DPS i partia e tij e reformuar me figura të reja që ka me tepri të arrit të ruaj qoftë edhe nga opozita të arrit të ruaj për kursin propendimor të këtij vendi fqinj shumë të rëndësishëm për shqiptarët. Nazar, ju falenderoj që ishe me mua. Edhe unë të falenderoj. Jemi rikthyer sërish drejt për drejt për të vijuar me të tjera informacione. Vlora Hyseni, ishë zëvendës drejtoresha e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, është emëruar zyrtarisht në krye të shërbimit informativ shtetëror shqiptar. Presidenti Bajram Begaj ka marrë 17 ditë kohë për të hedhur firmën mbi emrin që ju propozua në 17 mars nga kryeministri Rama. Për herë të parë, ky institucion, në më tepër se një shekull funksionim, do të drejtohet nga një grua. Profili Vlora Hysenit është mjaft i kufizuar për publikun, megjithatë, ajo është propozuar nga kryeministri me besimin se përgatitja e saj, eksperjenca ndër vite dhe lidhjet me komunitetin ndërkombëtar të inteligjencës, të çojnë më tej reformimin e shërbimit inteligjencë shqiptar. Postin e fundit që ka mbajtur ka qenë këshilltare e kryeministrit Rama për çështjet e sigurisë. Sali Berisha ka sulmuar kreun e SPAK Altin Dumani, të cilin e ka quajtur pjesë të bandës që po vjedh Shqipërinë. Këto akuza vijnë pasi Shtetet e Bashkuara kanë nënpërshtetur fuqishmërisht kandidaturën e Altin Dumanit në krye të prokurorisë së posaçme që heton krimin organizuar dhe korrupsionin në zyrtarëve të lartë. SKAPI është një institucion kryekput, seksion i Partisë Socialiste. Këtë Berisha e ka deklaruar shpesh herë sa herë që SPA ka një çështje delikate në dorë, por këtë të hënë ai e shmar posaçërisht me drejtuesin e SPAK-ut, Altin Dumani, për qëndrimet e fundit që ka mbajtur për incineratorin e Tiranës dhe dosjes në hetim. Incineratori i Tiranës u shpall nga Altin Dumani, komisari politik i SKAP-it, si një sipërmarrje që nuk i dihen pronart. Dy fjalë do t'i them zotit komisar Dumanit, se pretendimi juaj se nuk dihen pronart është ju akuzon shumë rënd ju dhe institucionin tuaj. Sipas Berishës, Dumani është justifikuar me argumentin e arbitrazhit. Çdo arbitrazh është i detyruar të marë parasysh vendimin e gjykatës së vendit. Në aferat të tjera, është procedurën të mënyrë, por ajo nuk ishte SKAP, ishte Prokuroria e Krimeve të Rënda. Dhe kjo e nxjerr Berishën në një përfundim të rënd për Dumanin. Ju nuk e dërgoni dot në gjykatë, sepse erin kontrolën e plot dhe në mbështetjet plot, të asaj bande që vjedhë shqiptartë. Sa herë Berisha sulmon drejtësin, ai e ka një hall, por sulmi së hënës ndaj kreut të SPAK tregon përfundimisht se halli i tij duhet të jetë shumë i madh. Ndërkohë Partia Socialiste ka përsëritur sot kërkesën ndaj drejtësisë që të hetoj deputeten Monika Kryemadhi për lidhjet e saj me oligarkët rusë. Ky është një rast shqetësues, i cili ekspozon edhe një herë tjetër skemën që ka përdorur Rusia për të minuar demokracitë evropiane, financimin e partive politike. Por në vend që t'jap shpjegime mbi këtë situatë, deputetja Kryemadhi ka zgjedhur të sulmoj mediat. Drejtësia shqiptare nuk duhet të humbë kohë për të hetuar këtë rast që cënon sigurinë kombëtare të një vendi si Yni, i rreshtuar ndër të parët në krah të Ukrainës dhe kundër brutalitetit të Rusisë. Ndërkohë që zonja Kryemadhi refuzon sqarimet, organet e drejtësisë do duhet të hetojnë për të gjitha veprimet në këtë rast, që nga mosdeklarimi e deri te dyshimet e adresuara nga mediat për pastrim parash të fshehje të pasurisë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara i ka bërë thirrje Këshillit të Lartë Gjyqësor të plotësojë vakancat në Gjykatën e Lartë dhe selia diplomatike amerikane ka inkurajuar Gjykatën e Lartë që të shqyrtojë dosjet e prapambetura, të cilat deri më tani janë më tepër se 27.000.
Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë kërkon nga gjykata e lartë ulë më shumë numrin e dosjeve të prapambetura, që mbeten ende një problem shqetësues. Edhe pse gjykata e lartë funksionon me 16 anëtar nga 19 të tillë që duhet ketë në përbërje, numri i dosjeve ngelet sërish i lartë. Ambasada amerikane përmes një projekti për uljen e numrit të dosjeve në bashkëpunim me gjykatën e lartë ka shqyrtuar për 3 vite 8200 dosje. Që nga aprilli i vitit 2021, projekti për uljen e çështjeve i financuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka përpunuar mbi 8200 çështje të mbetura dhe gjykata e lartë ju ka dhënë zgjidhje 5200 prej tyre. Më shumë duhet bërë. Shqiptarët meritojnë drejtësi të shpejtë, të vërtetë. Aktualisht në gjykatën e lartë numri i dosjeve të prapambetura llogaritet në 27726, ndërsa mesatarisht në një vit regjistrohen 2000 të tilla. Pak muaj më parë zëvendës kryetari i gjykatës së lartë Sokol Sadushi ka bërë thirrje që rekurset të hartohen konform ligjit, pasi shumica e tyre nuk e kalojnë testin, duke mbingarkuar punën e gjykatës. Gjatë këtij viti Këshilli Lartgjyqësor pritet të plotësojë trupin e gjykatës edhe me 3 anëtarët e fundit, çka do të sillte edhe uljen e numrit të dosjeve. Atentat me tritol në Shkozet, një automjet ka shpërthyer ndërsa ishte në lëvizje, por drejtuesi i mjetit ka shpërtuar pa lëndime. Ai është Aldi Mustafa, policia po heton mbi pistën e hakmarrjes pasi 37 vjeçari ishte një person me precedent penal. Ky është momenti kur makina në pronësi të Aldi Mustafës shpërthen me tritol. Gjarja ndodhi mes ditën e së hënës në zonën e Shkozetit në Durrës. Automjeti ishte në lëvizje dhe fatmirësisht nuk pati të lënduar. 37 vjeçari Mustafa u udhëtonte i vetëm dhe pak minuta para shpërthimit kishte zbritur bashkëshortja dhe fëmia e tyre. Nga verifikimet rezultoi se lënda plasëse ishte vendosur në gomën e pasme të pasagjerit. Si shihet edhe nga pamjet, shpërthimi ndodh pak sekonda pasi pranë mjesit të Mustafës kalon një tjetër makinë. Por policinë, objektiv dryshohet të qenë Aldi Mustafa, një person me precedent penal, pjesë e grupit të Aleksandër Lahos, i njohur edhe si Rum Mishijakut. Në gusht të 2021-shit, Mustafa u arrestua me dy personat të tjerë, pasi po planifikon një vrasje. A i gjithashtu ka qenë i dënuar me 10 vite burg në Gjermani për kanosje, prodhim dhe shqitje e narkotikve. Aksidenti automobilistik një ditë më parë në kryeqytet të solli edhe një herë në vëmendje një problematik të vjetër, ato të këmbësorëve të cilët kalojnë në rrugën aty ku makina qarkullojnë me shpejtësi të lartë dhe Instat ka raportuar se gjatë muajve të fundit është rritur numri aksidenteve të cilat janë shkaktuar pikërisht nga këmbësorët. Pavarësisht se mbrëmjen e së dieles një këmbësor 67 vjeçar ndërroi jetë teksa kalonte rrugën në unazën e re, duke i dal para një makine, edhe ditën e hënë, po në të njëjtin vend paraqitet e njëjta situatë. Këmbësor të tjerë shihen që shkelin rregullat e qarkullimit, duke u bërë kështu burim aksidenti. Në pamje duken dy adoleshente, të cilat ka përcen karexhatën nga njëri krah i rrugës në tjetrin. Edhe pse kjo tabel që ndodhet pas krave të mi, ndalon kalimin e këmbësorve përmes unazës së re. Shohim se shumë qytetarë të moshave të ndryshme refuzojnë ta respektojnë atë. Në këtë segment rrugor, pak më tutje ndodhet edhe vend kalimi i këmbësorve, por ajo çfarë vihet re është se shumë pak qytetar kalojnë aty. Pas aksidentit, policia arrestoi shoferin 30 vjeçar nga Durrësi. Specialisti i trafikut në policinë rrugore të Tiranës, Gerhard Baka, sqaroi se faji në këtë rast ishte i këmbësorit. Kemi të bëjmë me një prerje fluksi nga ana e këmbësorit në një segment rrugor ku shpejtësia e lejuar është diku te 60 deri në 80 km në orë. Do dalim në një konkluzion nga ekspertët autoteknik për të realizuar pasaj konkluzionin në rast se kemi të bëjmë me një shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor nga ana e drejtuesit, ndoshta ai është bërë ndalimi i tij. Theks vlen për të theksuar që nuk ka qenë ndikimin e alkoolit, nuk ka qenë ndikimin e lëndëve psikotrope. Ai tregon zonat më problematike të Tiranës, ku qytetarët nuk respektojnë sinjalistikën rrugore.
segmenti ku në ndodhemi, rruga Dritan Hoxha, rruga Unaza e mesme që lidh komplet bulevardet Bajram Curi, Jean d'Arc, Muhammed Gjollesha, Ferit Gjajko, Asim Vokshi, rruga Pardyl, rruga Gjanfize Keko, edhe segmentet të tjera, rruga Elbasanit, cilit her pasere kanë qenë burim gjarjesh rrugore. Edhe pse kodi rrugor parashikon qop nga 1 deri në 3.000 lek për këmbësorët, Baka shpjegon se kanë kërkuar ndryshim në legjislacion për mënyrën se si mund të vilen gjobat për këmbësorët. Nga ana jonë është e pa mundur vilja e masave administrative në lidhje me mos respektimin e regulave nga ana e këmbësorëve të cilët kalojnë aty ku e kanë të ndaluar për të kaluar. Kemi për disa propozime her pasere me ndryshimin e legjislacionit për mënyrën e vjeljes e masës administrative. Jemi në pritje të ndryshimeve, jemi në fashën e gjithmonë të sensibilizimit dhe edhe këtu gjej rastin që të bëjë një thirrje apeluese të gjithë për dorëzve të rrugës që të tregojnë sa më të kujdesshëm. Referuar të dhënave, gjatë vitit të kaluar në Tiranë, nga 213 aksidente rrugore, ku të përfshirë ishin mjetet me këmbësor, në 85 raste, ka rezultuar se fajtor janë këmbësorët. Ministra e Energjetikës, Belinda Balluku, ka njoftuar se po hapet bursa e energjisë në vendin tonë dhe ka zbuluar se ankandi i parë do të zhvillohet në datat 11 dhe 12 prill dhe bursa pritet të ndihmojë tregun vendas që të tregtoj me çmime më të mira energjinë elektrike. Bursa Shqiptare e Energjisë është funksionale. Zëvëndës kryeministrja Belinda Balluku, njëkohësisht ministre e energjisë, tha se ankandi i parë pritet të realizohet në datat 11-12 prill. Liberalizimi pjesëshëm i tregut të energjisë elektrike, krijimi i bursës shqiptare e cila gjej rastin që ta deklaroj këtu tashmë është funksionale dhe në datë 11 dhe 12 prill ne do kemi dy ankande live dhe kemi lënë që ta lançojmë publik pikërisht përmes një procesi të vërtet dhe jo thjesht të bënim një inaugurim, pasi është pritur shumë kohë për këtë bursë, kështu që morëm vendimin që të jetë një ankandi vërtet në ditën kur publiku do të njihet me bursën. Dhe padyshim, zëvendës kryeministria tha ndër të tjera se në fokus mbetet kthimi i Shqipërisë në një vend eksportues i energjisë elektrike. Për këtë arsye, Shqipëria ka nisur një proces të përbashkët me Maqedoninë e Veriut dhe shumë shpejt linja e Bitolës, linja transmetimit Bitola, që çon energjin nga vendet e Ballkanit Perëndimor në drejtim Bullgarisë dhe të vendeve të detit të zi, do të jetë aktive. Dhe më tepër tashmë kemi një marrëveshje me shtetin grek për sa i përket mes dy operatorëve transmetimit, për sa i përket tre fishimit të kapaciteteve që ne sot ndajmë me transmetimin e operatorit grek. Duke folur në kuvend në Këshillin për Integrimin Evropian, zëvendës kryeministra Balluku bëri me dije se në 4 prill do të inaugurohet edhe segmenti i parë në kuadër të korridorit të 8. E me këtë informacion e kemi ardhur edhe në fund të Newsline për ditën e sotme. Në faqen tonë të internetit abcnews.al mund të klikoni për të tjera informacione, mund të na ndiqni edhe në radio ABC në valët 105 FM. Vetëm pas pak do t'jeni me special report me kolegun Arlindisa.